dëshmi të krishterë. Të dashur miq të Radios Ngjallja, në emisionin e sotëm me mikrofonin e dëshmive të krishtera kemi ardhur në qytetin e bukur me tradita të hershme të krishterimit ortodoks në Berat. Mund themi shumë e shumë gjëra për Beratin, por le të përmendim për kujtesën tonë diçka të shpejt. Ndoshta emri Berat vjen nga zbutja e emrit në slavisht Belgrad, Beograd. Në fakt, dokumentet e gjetura zyrtare osmane deri në shekullin e 15 dhe 16 e quanin Der Medine i Belgrad. Sipas udhëpërshkruesit britanik William Martin Lake, bazuar mbi përshkrimet e tit livit, njësoj Beratin me Antipatrean antike, ose si pas historianit të antikitetit Sozomenos, Antipatria një e ndryshe dhe Veritos. Si pas ndarjeve baritore të kështërimit të hershëm, pre fillimit të shekullit të 6, qyteti, si qëndër episkopale, njihej Pulcheriopolis, emër i cili u përdor deri në shekullin e 12. Disa kapitele dhe kolonada dëshmojnë se në Berat kanë ekzistuar kisha paleokristiane të shekujve 4 dhe në 6, si që është ajo e Shëntotrit. Ndërkishat më të bukura të ndërtuara në shekuj 8 dhe 9 janë Shën Maria Vllaherna, Shën Triada dhe Shën Hili. Në Berat është gjetur gjithashtu dhe një vepër e rrall, epitafi i Glavinicës, një krijim i mirënjohur i vitit 1373, i qëndisur në ar, argjend dhe mëndafsh, dhe që tregon Krishtin e vdekur të kurorzuar, të rrethuar me shkrime greke. Kishat e Beratit gjithashtu janë të zbukuruara me piktura të stilit bizantin dhe pas bizantin, të krijuara nga artistë të ndryshëm të shekujve 12 deri në 14, si dhe nga mjeshtrat e shekullit të 16, Onufri dhe biri i tij Nikola. Ose kemi gjithashtu katedralen e Shën Marisë, e cila shquhet për ikonastasin e saj të gdhendur në dru, të larzuar me ar, një vepër kjo artistike e cilësisë së parë. Me një fanatizëm të denjë që të quhet i shenjtë, në Berat janë ruajtur dëshmi dorëshkrimore të cilat dëshmojnë nivelin veçanërisht të lartë të kulturës së qytetit. Më e rëndësishme nga këto dëshmi është kodiku i përpurt, i shekullit të 6, i shkruar në pergament të përpurt. Ai është një nga 4-6 kopjet e vetme të gjetura në të gjithë botën. I dyti është kodiku i art i shekullit të 9, i shkruar në pergament me shkronjë ari. Që të dy këta kodik përmbajnë pjesë nga ungji të shkruajtura në greqishtën e vjetër. Këta kodik u rizbulua në kështjellën e Beratit në vitin 1972 dhe sot ruhen në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Një qytet, një zonë mjaft e pasur me tradita të hershëm të krishterimit ortodoks. Megjithatë, sot do të fokusohemi në temën e emisionit tonë, me kërkesën e dy vëllezërve Goxhomani, Petraç dhe Haralamb. Ne kemi ardhur sot për të marrë një intervistë, për të marrë një dëshmi këtyre dy intelektualve që të dy kanë qenë mësues, tashmë pensionist, duke filluar intervistën tonë me zotin Haralamb Goxhomani, i cili përmend edhe gjurmë të hershëm të krishterimit ortodoks në Berat, si dhe më pas flet për tradita të ndryshme, si dhe më pas flet edhe për tradita të ndryshme të pasura ortodokse në qytetin e tij. Tani nga disa të dhëna që objekte që janë këto kishtare në Berat, mendohet që Beracit e kanë përqafuar shumë herët kristianizmin. Shumë herët. Ti dokument i rëndësishëm sot është kalaja e Beratit. Ishtë qendra kryesore e qytetit, e vetmja, ku ka më shumë se 20 kisha. E ka pasur më shumë, por besim parë ortodoks ka pasur edhe jashtë mureve të kalas. Kështu për shembull, aty ku sot është ndërtuar kisha e Shëmillit, janë disa shpella poshtë kalas, në kodën poshtë kalas. Në ato shpella kanë jetuar eremitët. Si pa disa të dhenavet,
gojore, flasim një kështu. Ato shpilla kanë punuar, jemi të kanë jetuar deri në shekullin e 6 pas Krishtit. Dhe për të ashtë një dokument tjetër, një nga shpillat që është aty, pra pas shëmbillit, është një shpillë e madhe, ka dhe vendet e një kishe të vjetër primitive, një shpillë. Si për shembull ka, ka një proskomi dhi, që është pjesë lindore të shpellës. Ka një vend që mendohet këtë janë ajo dhima, por në pjesë lindore. Ka një pjesë ku mbashin, ku ndizhin qirin. Këto dëshmojnë se diku këtu ka qenë një qendër manastiri. Në qashtë shekulli ka filluar, nuk kemi të dhenat e sakta, po baba im thoshe që duhet kështë gjithë të dhenat, në shekullin e 6 ka ikur eremit një fundit. Dhe bile në dy shpella lartë, në një shpell, ka pasu sa gëzendje në gurë, në shpell. Që të shmojnë se ata që kanë jetuar aty, kanë qenë njerëz me besim të plot fetar. Dhe në një vend tjetër, një shpell tjetër, ka një gurë të gëzendur, ku flinin eremitët. Edhe dëshmi tjetër që aty ka qenë monastir është pikrisht në këtë vend u ndërtua kisha e Shërmillit. Kujtesa popullore thoshte që aty ka qenë një monastir e të ky vend i shenjt duhet të përsërisim vendin e shenjt e u ndërtua kisha e Shërmillit në shekullin 14. Në zonën e Sinjës, është një kishë në mur, në shkem brenda. Në faqen e murit është gëdhendur shkemi në një anë edhe janë bërë pikturat, a freskët. Dhe do thotë se kisha është shumë, shumë primitive. Tani me saktësi sa është, ne vesë kemi pluton radioaktiv, që ta vërtetojmë sa duhet, që a moshe është. Po, faktiki, deri sa është gëdhendur, për shumë Shërmillit, në proskomidhi është gëdhendur, në shkem, do thotë se është një kishë shumë, shumë e vjetër. Me Çorovod të Skarparit, kashi Çorovodës është një vend, një shesh. Ata i thonë kisha. Thonë Skarparin, kisha. Edhe thonë, moj kullot bakti të kisha. Akoma dhe sot. Tani Skarparin nuk ka ortodoks. Kjo kishë kur është nërtuar? Ka pas më para. Ti thotë se ortodoksia në Berat ka qenë shumë e vjetër edhe përhapur një teritor shumë të gjerë. Kjo është për këtë historikën. Ta një neve Beracit e mbëtëm këtë historikë ishtare. Kisha e parë mangalim, në Berat apri mangalim Shëmilli, dhe pasaj çdo lagje e Beratit ndërtoj kishin e saja. Dhe banor të lagjes faleshin regullisht në kishat e lagjeve. Çdo kishë kishe priftin e saja, dhe këshu rritit fetare në Berat beshe në mënyrë të organizuar, pa lenë mangut asnjë. Tani nga shpërbleshin priftrinë, nga ndihmat që jepin besimtarët. Ata shpërbleshin, po se kishin problem shpërblimin, sa kishin problem të ishin i kryet detyrë për të shërbyer. Për shembull në Berat, 4 dita të hershme, për shembull, e tha që më parë dhe dhe. Në fillim të çdo muaj, prifti i kishës, vinde shpi më shpi, bekon dhe shpin me ajazëm, për të pasur një muaj të mbarë. Dhe gjitha shpit. E dinin ata banorët, o dhe ne ku ishë dhe vegi, do prisëm të vinde prifti të bënde bekimin me ajazëm. Ose për shembull, ishe dita e emrit. Një person kështë emrin, do falqe në kishë, pas i maron dhe falja në kishë, do vinde një shtëpi prifti, e të bënde bekimin, e atë shtëpije, emri së cilës u falë sot në kishë. Një tradit shumë e rëshme. Kishë tradit e bukur në Berat, dhe gjithë e lagjet e Beratit. Bile edhe jashtë Beratit, ku kishë kisha, bëhesh kjo tradit. Edhe kjo ka disa ranë pozitive, e para njërë se e lidh familjen me kishën. Dhe dyta, breziri që ishte një familje, kur gjinde prifti çdo muaj, edhe aji do bëndet një reagim pozitiv për të afruar me kishën.
Në pjesën e dytë të intervistës me Zotin Haralamb Goxhomani, ai na foli për histori të ndryshme që përbëjnë në fakt mrekulli të shenjtorëve ortodoks të realizuara me hirin e Zotit Isu Krisht. Shenja këto për t'i përforcuar besimtarët në besim dhe dashuri dhe bindje ndaj Zotit dhe shenjtorëve të tij. Do ndërtohesh kisha Shothamajt në Goricë. Ishte viti 82-83. Pse u bë kisha në atë vend, siç thon traditat. I doli në ëndër një personi. Doli shenjtori aty do bëhet kisha. Edhe me kontribut popullor u ndërtua kisha. Mi po duket mbaruan parat. Njëri qatia e zbuluar. Në firë, ka qenë një familje. Gruja se familje ishte nga Berati, nga halla ime. E jem e Albert Veric Kapedani, kjo se ke. Ishte nga Berati, halla ime. Babaj Albert Veric kishte një shërbys, një djalë, në zonën e Sjemanit, që riste kafshët. Riste kafshët, edhe i mundi e qonë në Itali. Eksporton dhe kafshë në Itali, jo lop, jo komar të gjera. Një ditë todi sumurët, todi kjo që i quni, u sumurë todi. Të shtun, e lemboj në gjapeshin, peshin kjo që bajnë bërëris, është todi shumë sumurë, tha. Do vjetë shtun me njësta e për të aparë todin. Të prendën e darkë në ora 12, todi bërtet në shpi, ne, vajtje jema. Qa ke i tha? Moj nene tha, më doli tek muri, tha, një burë, tha. E më tha, jam shumë tha majtha nga Berati. E më tha, unë jam zbuluar, tha, po mbërdhi, tha. E ti do mbërdhisht e së mur, tha. Po nuk u mbulova unë, tha, ti, tha, nuk shëroj, tha. Më duhe njëmi copë që ramide. U shduk, tha. Ta një jema, e digjoj të i birin, po bo, tha. Iku i qoni nga mendja, tha. Që ne kjo gjerë, tha, nuk e besoj. Nese të shtun, vjen gjapeqi në shpi. Edhe shikon të jemë të shqesuar, që ke të quti? Usta Peqi, thot ajo. Todi më brenda, më tha, kështu. Po mi, thaj, kolaj, thaj. Gja Peqi moj tre kjere në Roskovec, narkoj një mitë sopë keramide, edhe i pojë në Shotoma. Erën keramide në Shotoma, ja da këshillit kishtarë që ishën të njera, edhe fillojnë në mulimi. Pa mbulua mi, Shotomaj, Todi u shërua atje, pa ilaqe, pa gje prej gje. Mos ma lirë zemrën të resh jasën në fjallët të këngia, për të arsyetuar më kate. Në kodrë për rrua lartë, është kisha e Shën Ilizë. Këtu, në lagjen e Bellës, të përrojë, ka pas banuar një berber. Berber ishe i fest tjetër, musliman. Dohet nga puna, nga mosha, berberi së muret shumë rëndë. Edhe paralizohet berberi. Edhe nuk ishe mundësi të lëviste me. Një shoku i tia, ortodoks, ishë berber dhe ej, e merë veç i thot djalit vetë, i thot shko shikoma që i ka të shokun, qa ka i tha. Edhe kjo djali koli kjo është, shkon të ka i shoku i babajtë. Thot, kjush jetë të një? Mua më thanë që i ke së murti, tha. Pa në ka për babajtë, o, tha, u shërova, në thaj. Ja, mirë, tha, mëgjë të kemë të kohë. Për kjo shërove, ti, tha. Ne dikë që janë shumë së murë, ta thejmë unë historinë, thaj. Ku isha i shumë i së murë, ta, djali im, tha, mori një kalë, tha. Në një anë të kalit vuri një dras, tha. E me vuri mua mbi dras, si për shtërirë, tha. Se ishe paralizuar, tha. Në anë drasit i dhe ta vuri një thjesë me kontrapesh. Edhe unë nisëm në kishën e Shëndulliu të Vaqavashta. Natën e parë ta shkova në kishë, ta më shtrua ta dy botanije poshta, fjeta unë tha. Se e qa bërë në kishë ta, nuk mbaj menta. Së kujtoj zë gjitha. Natën e parë dhe natën e dytë, po kështu. Familjarë të koka ime të gjitha edhe interesojshin. Kështë jemë pjesë ta unë tha, asë një loj përgjitje ta, asë një loj shërbim për vetën timer ta. Gjitë ka e prallë. Kur ditën e treta, ngrije mund të në njësta. Ku të vesh të qëni? Më fali, ku është banja këtu, tha. Qa banjë, papa, tha. Vetën banjë, tha. Kjo që, unë gëllita, më s'ka me gjitha. Pse më keni për të ju dhe mua, tha. E kësha umër dhe kontrolin, tha. Pse më keni për, po kështë në sëmur, tha. Unë sëmur, tha, e, unë jam pik, tha. Unë gëllita, në kënë të në ditën e treta,
shko më fali për të bërë shërbimet ta, e ke nga koda, jam unë që më shikon ti mua sotaj. Kjo histori prafo 20 vjetësh. Do të them që shëndëlliu ka bërë shumë efekte. Shumë efekte. Kisha jonë është e gjerë. Kisha jonë është e gjerë. Zoti ynë është për të gjithë njëllë. Dhe prandaj e thash këtë ndodhi, sepse e që ke veçantë. Zoti ynë është i gjerë. Zoti ynë është i mirë dhe i dashur për të gjithë. Zoti ynë është bamirës, dasha mirës për të gjithë njëzit, pa më varsisë se qëfar feja. Do të dëgjoj dhe thëni e të mija, se jo në të mla, si një brazë që qojë dë toke, le të shpërnojë në shtratë të tyre pra në kadi. Për shembull, edhe një histori tjetër po me shëndëllion. Jo gje ka pasur komshiat, ai Bojaxhiu. A keni Bojaxhiu aty në lagjet tuaj? Po. Ai shkon në ushtar në Sarand. Bojaxhiu. Ai tani sëmuret në Sarand në ushtri. Edhe paralizohet. E lirojnë nga ushtria dhe e bjen në shtëpi. Edhe ngeli shtëpi e paralizohet. Çdo bëjmë i thonë fëmia. Një nga ata e çojmë në shëndëlli thënë ata. Të gdhiet shëndëlli dhe mos rregullohet. Po mirë, e vën në kafshë që kështu ai siç vjen atyre. E qojnë në shëndëllë i lartë. Fidhe shëndëllë i disa ditë, ku më në fund, një natë ngrijetej. Ngrijetej bën gjiro rete për qarë kishës. Qa për dhona ta? Unë s'ka me gjitha, pse pas ka marru këtu, unë thaj. Unë ngrit të kem, e u shërua vetë nga kisha e shëndëllës. Me sërin ti mi thira Zotin, me sërin ti mi uluta Zotin. Edhe një ndodhi tjetër, po nuk ishte në shëndëlli. Se shëndëlliu, shëndëllia edhe që faqe dhe, fanepset. Ishin ca në kone e vjetë parë, u lindë mbrojshin nga ca roje që ishin bekqinja ta rojet. Një nga ta bekqinë që janë halaja, pa baj Kozma, shytit. A ishe kryetari bekqivet, me tre qunat të tjerë, ishin lodhën natën ata, edhe edhe po flinjë në shëndëlli. Shëndëlliu ka ca dhoma poshtë. Që flinjë njëzit nevojtarë, e ta po flinjë në atje. Edhe ishin qëtësi, nga mezi natës, dilë shëndëlliu, i fanepset këtia. I thot, qa bëndi, thot, tu, thot, kënë ngeri këshur, qa bëndi, thot, të te? Po flinjë, që po flinjë, ta? Po të vje në ullin, ta, të filan vendi, ta. Po tia, shëndëlliu, shëndëlliu, edhe u shduk. O, i thot, qa ndodhi kjo, se mora vesh, ta. I thot, qunat, ngrinë, thot, qunat. Se edhe shëndëlliu, në thot, që këshu, po vje në ullin. Këta shkohen të tërë të këtë vendi, e në fakt ishin dy burra, por mbithin u lindë në tokë natë. Ata e rëthuan vendin, edhe i zunë ata. Edhe të rëgonjën si ndodhi, që shenjë një lija fanepset, e kanë dimuar njerëzit, e të gjitha rase e kanë pasur në vojë. O mishë do strejsh pëtimi për vua, dhe s'ka kush kujdeset për shpirtin ti. Ti e përkroja ime dhe dheu i të gjallëve. Gjithashtu, ashtu si shtam dhe në fillim të emisionit ton të dashur dëgjues, për intervistat e dy vëllezërve intelektual nga Berati, zotrinët Haralamb dhe Petraq Goxhomani, ne i morëm dhe një intervist këtë të fundit, i cili duke folur në vijim të mrekullive të kishave në Berat, rëfeu ngjarje kryesisht mbas vitit ku u mbyllën dhe kishat e deri më vonë. Un jam Petraq Goxhomani, mësues matematike. Plus jeta më ka mësuar që kam qenë sportist. Dhe çdo ditë vijem në shëndëlli. U prish shëndëlliu. E shpartalluan. Dhe e bën repart ushtarak. Ati e flijin ushtarët. Mirë po, natën, ushtarët dilin nga shëndëlliu se dëgjonin zera.
Një ditë prej ditësh, vjen komandanti. Kur i shikon ushtarët, prijashta. Qa bëni, thot? Ju bërtiti. Ja ku i kini vendi, pse kini dalë prijashta? Komandanta, aty nuk flijet, tha. Pse? Aty e tërnatën, tha, dalin zera, tha. Prandaj, tha, ne kemi frikë, tha, dhe kemi dalë prijashta. Hyni branda, hyni branda. Hyni dhe komandanti branda. Kur vajti ora nga e natës 12:01, dhe komandanti, me gjithë ushtarët, dolën për jashta. Qa janë të? Këta janë engjujt, tha. Engjujt, tha, sepse, tha, në shëndëllit, tha, është vetë shëndëllit, tha, është zoti veta, që ju largon, tha, sepse se është vendi, tha, për të fjetër ju veta. E dyta, u pri shëndëllit, një mysliman nga bregu, mori gurët, sa mori gurët u paralizua. Qa ke bërë, qa ke bërë, i thoshin e da, s'kam bërë asin një, po një gjetë do të kesh bërë, dike. Ja, tha, regullova shpijë, tha, mora mura ata gurët, tha, të shëndëllihut, tha. Qa bërë, tha, ke marë gurët, tha, bë një gje, një të marë një makinë, e mbushi me gurë plot e plot, dhe e qoj në shëndëllih. Sa qoj gurët e shëndëllihut në vendi ku i kishte marë, unë ngritë nga paralizimi që kishte. Edhe thonë, tha, zoti, tha, beka, tha, njerën. Dhe luma ta që besojnë të Zoti, luma ta që falin edhe dashurojnë, tha. Lumë, tha, kush besojnë, tha, me shpirtë, jo ata që besojnë, tha, për të dukur, tha. Bravo, i thënë ata, lumë, tha. Të them dhe një histori të bukur për ikonat. Kam pasur një shok, argjendar Lonida Basko, nuk kron me. Dhe në bankë ishte një lip, agjani ishte llogaritar. Një ditë prej ditësh, vjen makina e degës brendshme. Dhe i thot Lonidës, ngriu, thot, hajde në makinë. U trembej, qa kam bërë, thaj. Kur hyl në makinë brenda Lonida, shikon lip agjanin. Ta shitha, do na qojnë, tha, nuk e ditha, se mendoj, tha, që Floritha, o, kam shkoqyru në Floritë e tyja, ose ti ke marrë parat e mija. I marrin dhe i qojnë nga varezat e Moroqile Pjezit. Mirë, pa ndej, besh pushkatimi. Na kanë quar, tha, për pushkatuar, sa su ben uj. Kur do makina nuk shkojnë, më dhe, unë gjitë për në shëndëli. E po, ta shi, nuk do na pushkatojnë tek varezat, do na pushkatojnë lartë nga shëndëliju. Opa, u bënd të dy dyllë të verë. Unë gjitë makina lartë, nuk shkoj ati, unë gjitë lartë a lartë, yri në shmëri. Ata të dy u shplodhë më shumë. Kur rynë brenda urat, kur rynë brenda... Katedralja. Katedralja. Kur rynë brenda, 300 gjove, 400 ikona. Të mbushët të tërë ikonat, që ishin marë nga kishat e fshatrave, nga kishat e beratit tërë. Lipa gja i thota i dashi, ti e argjentari, tha. Po, i thaj, argjentari. Shiko, tha, të gjitha këto ikonat janë me kuror argjendi. Ja. Si kur ti shkrim, tha, sa para marim? Lipa gjiani të ikonat, o Zot, ndimoje, jepi mend Lonidhës, o Zot, jepi mend Lonidhës, o Zot, jepi mend Lonidhës, Lonidha që i tha. Shiko, tha, sa ben, tha, piktura e këtyre, tha, një. Dhe sa bën, tha, vjetërsia e këtyre, tha, nuk bën, tha, argjenti. Ata një të vajtur brenda, biseduan bashk, i thanë këtu, dili për jashta. Sa zbrit nga kalaja, edhe zbritën poshtë të dy, Lipa Gjiani me gjithë Lonidhën, puth për qafo njëri tjetrin, puth për qafo njëri tjetrin. Këtë punë bëri dhe mamaja jonë. Kur erdhi puna që u mbushën, mamaja e mori ikonën, se ku e futi poshtë në katua, as babis dinde gje. Ku vajtë zimë gjene, kur edhi puna që u reguluan kishat, e mori mamaja prapë e vuri ikonën në vend. Jashtë do me thënë, të jeqë besimtar, e të jeqë vetëm e vetëm e Zotin. Po me shpirtë, jo edhe njërë po të themë jo për të dukur.
histori të tilla mrekullish që dëgjohen në të gjithë këtë zonë të Beratit dhe në rrethinat përreth janë shumë më shumë herë më tepër. Por ajo që menduam t'i vinim në pah dhe t'i publikonim këto intervista ishte fakti i mrekullive. Fakti se si Zoti me anë të shenjtorëve të tij ndërhyn në jetën e përditshme të njerëzve për ta përmirësuar jetën e tyre, për t'i fuqizuar si shpirtërisht, ashtu dhe trupërisht. Zoti Jezu Krisht nuk ishte thjesht një personazh historik, i cili edhe misionin e tij hyjnor e shoqëroi dhe me mjaft mrekulli që i gjejmë të dëshmuara në katër ungjëllorët. Por gjithashtu, ai është i njëjti, si dje, si sot. Teksa dëgjonim këto ngjarje dhe histori, besimi na përforcohej. Besimi na përforcohej. Dhe s'ka se si në këtë periudhë që jetojmë të vështirë, qoftë nga ana sociale, qoftë nga ana psikologjike, qoftë për shkak të ngarkesave të jetës, problemeve të ndryshme që dalin her pasere, teksa dëgjojmë këto ngjarje reale që ka ndodhur në jetën e njerëzve, mendojmë më shumë për Zotin. Mendojmë më shumë për ndihmën e Tij, për dashurinë e Tij, e cila gjithmonë na rrethon dhe na përqafon. Dhe po ashtu, edhe fjalët e Tij në Ungjill. Trokisni dhe do t'ju hapet. Kërkoni dhe do t'ju jepet. Lypni dhe do të merrni. Amin. Ndoqët emisionin Dëshmi të Krishtera.